kush e qëllon e fiton një foto me Arben Hamitin, okej? Jena qëtu të Garda Security, hej, që kemi? A jeni mirë? Mirë. Genci. Garda Security ju i dini që i kena folë të Prime Vera që ka... nuk pjau kalzoj përgjigjet. Pyetjet, loja ju i shpërblyse ka me qenë kush e qëllon se sa ATM ose sa bankomata mbikëqyren nga Garda Security e fitoni shpërblimin. Kështu që gjithashtu edhe ju mund të filloni me komentet, pastaj ne do t'i konfirmojmë të gjitha. Genca, po më të regon pak për Garda Security, një kompani shumë me madhe, gjigande, me ISO standarde gjithandej, po edhe me mbikëqyrje shumë të sigurt. Po, faleminderit. Garda është një kompani profesionale licencuar që ofron shërbime të sigurisë për disa vite në Kosovë. Mbulojmë rreth 50% tregut të sigurisë bankare, korporata, gjitha tjera që kanë të bëjnë. Kemi ofrojmë shërbimet tona të sigurisë fizike, elektronike, mbrojtjes të afërme tjera të ndryshme që janë si pjesë e strukturës të industrisë sigurisë private. Do të thotë sot e kemi një lojë shpërblyese, një pako set alarmi pa kablo, alarm inteligjent, i cili operon veç kush e qëllon pyetjen. Nëse e qëlloni sa bankomata mbikëqyren prej Gardës, ju keni me fitu një set alarmi pa kablo. Fantazi. Kështu që nisja një komentoni. Po, gjithsesi, kemi ndenjë, dhe me thonë fitusi dhe tjetë fatlëm, besoj që kam e përdor. Alarmi... Mundën marrë live këtu, në emision, ose sonte, ose edhe nesër, gjithashtu prej orës 8:15. Me kënaqësi kemi me ndo shpërblim. E thatë që ndër shërbimet të juja është edhe sigurim fizik. Qa për shembull unë e du me shku dikon, po tepër jam katutna dhe mu imi kontaktu juve, me mbrujt apo? Gjithsesi, po, kemi operator të licencum profesional, cilë bojnë shoqërimin apo mbrojtjen afën për personalitetet ndryshme, varësisht për nevojës kërkesës në gjithë Kosovën, po dhe jashtë vende si Shqipëri, vende tjera për rreth Ballkanit. Kemi përvojën e tillë, domethënë kemi pas më herët edhe kontratat në ngjashme. Gjitha llojet e shërbimeve që kanë të bëjnë me mbrojtjen, me sigurinë fizike. Po kaloj këtu të shërbimet, se me të vërtet Garda është një kompani shumë vjeçare edhe me përvojë, kështu që po i listoj pak, ka sisteme alarmi me wireless, ka video mbikëqyrje me high definition kualitet që sot është shumë e rëndësishme me pa hajnin sakt ftyrën. Sigurim fizik, patrulla intervenuese, kjo shërbim është shumë i rëndësishëm për shkak se janë patrulla të shpejta edhe me njëherë arrin në destinacionin e prekjes. Transporti parave, unë po ja u tregoj që mbi 100 dek bankare janë të siguruara nga Garda Security, po bankomatat numrin në komente. Qendër monitorimi 24/7, një ekip fantastike që punon në Garda Security gjatë gjithë kohës, shërbimet për kontroll hyrje dhe dalje gjithashtu dhe konsulencë për siguri. Një kompani kosovare që me lakmu për suksesin që e ka realisht. Po du pak me fol me Albinin. Albin këto, apo mi të regon pak këto pakot standarde, pakon pro dhe pakon elit që e gjejmë të Garda. Pako standarde zakonisht fillon me alarm sigurisë, pa kablo, airshell, inteligjent, me gjitha pajisjet, kontakte magnetike, senzor 360 shkallë, senzor të lëvizjes, dridhjes, sismik, shumë sene. Pako Pro kombinohet edhe me pamjen e kamera Full HD, certifikune, me certifikate evropiane, cilat njihet botërisht edhe në Evropë edhe në botë. Pako Elite sigurohet total një pronë prej sigurimit fizik deri në vëzhgimin e kamerave. Po, sigurimi fizik bëhet një objekt me rrezikshmëri të lartë, i cili ka nevojë për një prezencë fizike në vendin ku ai e shet arsyeshme me pas. Fantazi, mbi 20 vite përvojë e përmenda pak më herët, Garda Security e gjeni të Expo Diaspora në Prishtina Mall, shtandi tyre do t'jetë deri me 18 gusht, kështu që ejani, vizitojeni dhe shikoni për shërbimet e